Filloj me ju, zotë Imeri, a nuk ishte e mundur që partitë shqiptare të bëhen bashkë në këtë garë zgjedhore dhe të nxjerrin një kandidat të përbashkët përballë listës sërbe që kemi parë që herën e fundit ka pasur 51% të votave? Sinqerisht, po një vetën kja që dhonë tash këto debate, sepse pyetja ngjashme na ka bërë pothuajse në të gjitha debatet që kemi pas, dhe po vjen kja që emisioni e juaj dhe të gjitha këto debate tona ti përcjellin një numër i madh i qytetarëve të anën banë Kosovës, dhe ndoshta na shohin si fajtor vërtet për këtë çështje kur ne jemi komunitet themi pak hic dhe nuk po mund të gjejmë gjuhë përbashkët të jemi dalim me një kandidat përkundër listës sërbe e cila është numerikisht më shumë me qytetarë, dhe dakorduan të jenë me një kandidat, por natyrisht duhet me pas parasysh aty është presioni i madh që vjen nga qeveria e Serbisë që i detyron faktikisht me pas një kandidat, përndryshe po të ishin të tjerë edhe nga ata do të kishim kandidat më shumë. Realisht ne kemi tentuar të bëhemi bashk, ka pas një vullnet që të bëhemi bashk, duhet pas parasysh që dy mandatet e mëhershme, do të thotë në vitin 2013 dhe 2017 e pam se duke garuar të ndarë nuk fitoni asgjë, prandaj këtë herë ulëm dhe shumë kam shpresuar sinqerisht që do të gjejmë gjuhë përbashkët. Dhe nuk gjatët? Nuk gjatëm gjuhë përbashkët, për arsye se ne u bëm bashkë, për të bisedu, ulëm një tavolinë, dhe tri subjekte politike më dhanë për krahin mu. Do thotë unë ishte nga AKR-ja, kryetari i saj, nga AKR-ja, po ashtu edhe kryetari i saj që ishte në takim, e thanë një situatë cilën gjendemi, tu e pas parasysh që sërbet janë datër, një themi në dy pozicione, është kryetari aktual që nuk është kandidu, dhe kryetari, tani kandidati për kryetari që është kandidu, dhe janë dy rryma që janë diametralisht shumë të kundërta me vete, dhe u tha që në këtë situatë çfarë e kemi, tu e pas parasysh që unë kam qenë kryetar për dy mandate dhe 8 vite në kryetar, e gëzoj edhe një respekt themi ndoshta atë komuniteti tjetër për shkak punëve, angazhimeve që e kemi bë, dhe duke shpresuar që edhe ata, do të thotë duke shpresuar këta kryetarët e partive që unë mui me marr vota në këtë rast dhe nga komuniteti serb, mos rastisht po dalmi themi fitu, sepse në fakt ne e dim që e kemi vështirë. Dhe kush nuk u pajtua? Por ne unë mora thash për kraje nga dy subjekte politike, në parë me mora mbështetjen ADT edhe nga kandidati PDK-s që nuk është sot prezant këtu, edhe nga lëvizja vetëvendosje që nuk thanë që nuk kemi kurgjë kundër emrit të Bajrit Shumerit që të jetë një kandidat i përbashkët hyni për këtë zgjedhje komunale, dhe u dakorduam aty edhe në rast se fitojmë unë si kryetar, cilat pozita do t'i takojnë kujt, u dakorduam edhe nëse humbemi unë si kandidat për kryetar, të garoj pak ta marr pozitën e nën kryetarit e pastaj pozita të tjera ti ndajmë siç na ka hije gjithmonë, të garojmë pastaj të jemi në kuvend si shqiptar bashkërisht dhe të jemi një zonë për 4 vite. Ma vëllun si kusht të hiqem nga barë si listës e LDK-s që e pranova natyrisht, por e lam si me rezervë që një takim tjetër, në faktu da kurdu më dhe diska tjetër aty, që nëse arrim një marveshje, ta kemi me shkrim, njërë që unë ta marat marveshje dhe ta zbatoj në mandatin e arshme 4 vjeqarë. Në takimin tjetër kur ullëm, qëndrimi lëvizjes vendendosje ishte që ne nuk përkrojmë asti kandidat që vjen nga strukturat e subjekte politike, në këtë rast kryetar partia, apo antar i kryesis, dhe themi e prishi këtë farë rahatia, këtë gjendje që ne e patumat. Tentim uniteti për të bërë blok